Tryfon Meraku caktoje drejtor teknik i ekipit të Devollit. Në të njëjtën kohë, Meraku do të mbuloje dhe pozicionin e përgatitësit të portierve të kësaj skuadre. Pozicioni cili deri në këto momente ka qenë vakant dhe mbuloje nga asistenti trajnerit Festin Fetolari. Një gjë e tillë është vendosur ditën e djeshme nga bordi drejtues i shoqërisë aksionere të futbollit Devolli, vend të cilin duke se ka qenë kryebashkiaku Eduard Duro, ai që ja ka propozuar bordit të kësaj skuadre. Meraku rikthehet pas disa vitesh në përbërjen e ekipit Bilishtar, pasi kohë më parë jo vetëm ka qenë portieri bluve të Devollit, por akoma më tej, edhe për një periudhë ka bërë edhe kryepankinën e kësaj skuadre. Një nga detyrat kryesore që Meraku flitet se do të ketë është ajo e merkatos për sezonin e ardhshëm, pasi siç dihet në këtë sezon lëvizjet e lojtarëve edhe në kategorinë e parë janë mbyllur. Me ardhjen e Trifon Merakut nuk ka ndryshuar struktura ekzekutive e klubit të Devollit, pasi Agron Begolli do të vazhdojë të bëjë punën e tij si sekretari klubit.